Zoti Durdaj, sa vendime presim për kompensim dhe sa kërkesa ka ende të pashqyrtuara? Aktualisht, në zbatim të ligjit 133/2015, janë 26.092 vendime me të drejtë kompensimi, nga të cilat rreth 20.000 vendime janë vlerësuar me vlerë pozitive në shifrën e 116 miliard lekëve. Sa është kostoja totale e kompensimit të pronave? 116 miliard lekë. Në total, jo vetëm të kërkesave që bën në total të 26.092 vendimeve, vlera totale është 116 miliard lekë. Dua të theksoj se kjo shifër është rritur pas ndryshimeve të ligjit, ku janë marrë në zbatim rekomandimet e gjykatës europiane drejtave të njeriut, ku përcaktohet zëri katastral aktual truall jo më pak se 10%. Ka patur një kërkesë në rritje, interesim në rritje të qytetarëve pas këtyre dy vendimeve të fundit? Nëse do flasim për dy vokomot që sapo miratuan nga Këshilli i Ministrave, gjatë kësaj jave, sipas të dhënave që ne disponojmë, janë rreth 1000 qytetarë që kanë shprehur interes pranë agjencisë për të marrë informacion mbi dosjet e tyre, por edhe për të risjell dosjet që ata i kanë pas të rrequr dhe po vinë, po i depozitojnë pranë agjencisë për të shqyrtuar.